Do të flasim tani për një ngjarje të orëve të fundit, një ngjarje të rëndë në fakt që kanë qendruar një fëmijë, një vajzë në fakt, vetëm 3 vjeçare, e cila ka pësuar thyrje të këmbës në ambientet e një kopshti privat. Në fakt, rasti është bërë publik në Mosgaboj një ditë më parë në një emision investigativ dhe sipas informacioneve të fundit është marrë në pyetje edukatoria ku në kamerat që gjithashtu janë bërë publike dhe nga emisioni investigativ është parë që ndaj voglushës është ushtruar dhun, pra është marrë në pyetje edukatoria, ndërsa sipas informacioneve të pasdites së sotme janë pezulluar dhe 3 punonjës të policisë dhe Ministria e Rëndshme ka kërkuar zbardhjen e kësaj ngjarje. Kjo është ngjarje, unë do të diskutojm në këto momente me psikologen Jonida Haxhiu. Zonja Haxhiu, mirësevjet në studio, faleminderit. Mirësevjet, faleminderit. Fillimisht një përjetim tuaj, le të themi si nën, patjetër, ishte një ngjarje e rëndë si qytetare kur dëgjon lajme të tilla, jo vetëm sepse ishin dhe me pamje. Absolutisht, pamje të tilla, lajme të tilla patjetër që krijojnë një situatë, një ndjesi negative për gjithë, qoftë si qytetar të këtij komuniteti, por edhe si prind, por edhe si profesionist, patjetër që ngjarje të tilla, situata të tilla, pamjet të tilla janë të rënda edhe në një farë mënyrë të kthen secilin prej nesh tek vetja, të kuptuarit pikrisht të ambient ku secili prej nesh është, pikrisht të këtyre situatave që në këto raste kujtohemi se sa të rënda janë, por fakt është që përderisa shpesh herë fakt është që ndodhin dhe nuk është hera e parë dhe janë në një farë mënyrë edhe emisionet investigative të cilat japin zë, edhin drit i zbardhjen dhe më pas i takojnë organeve kompetente që të merren me to, me zbardhjen totalisht të tyre dhe në këtë rast sikurse unë e thash dhe Ministria e Brendshme ka kërkuar zbardhjen e kësaj ngjarje. Tani biseda që do bëjmë së bashku dua pak në aspektin psikologjik të një foshnje sepse 3 vjeç do doja ta cilësoja të tillë. Por që përjeton dhun fizike, por dhe dhun psikologjike. E përshkruani dot momentin se çfarë ndjen një fëmijë? Patjetër që një fëmijë që përballet me një situatë, ose 3 vjeç, por e kupton. Po, një fëmijë kupton dhe kupton në një moshë shumë të vogël pranin, prezencën e dhunës psikologjike, fizike, emocionale, absolutisht që fëmija është koshien dhe fëmija i kupton situatat në të cilët dhuna është prezente, qoftë ndaj personave të tjerë, por sidomos kur dhuna i drejtohej pikrisht këtij personi, pra pikrisht fëmijës. Sigurisht që fëmija është koshient. Ndoshta në mungesë të informacionit apo unë do të thosha në mungesë të informacionit, sepse nuk do doja ta cilësoja si mungesë kujdesi, nuk janë të pakta rastet ku ende tentohet që të zgjidhet situata të problemeve të sjelljes tek fëmijët apo të përdoret për arsye të disiplinimit dhuna. Tashmë është qartë dhe tashmë le të themi të gjithë e dimë që dhuna është një formë ndaluar, që dhuna nuk prodhon asnjë sjellje të mirë, që dhuna nuk ka asnjë benefit, por për fat keq ende jemi prezente, ende nuk janë të pakta situatat në të cilat është pikrisht dhuna që përdoret si instrument, si mjet për të edukuar. Në punën tuaj, zonja Haxhiu, jeni përballur me raste të tilla, në mos fëmijë të cilët janë viktimë e dhunës, por edhe më të rritur. Absolutisht, unë do thosha që për fat keq ende dhuna është prezente, pavarësisht se ne të gjithë kur flasim për dhunën, ne kemi tendencën të themi që po dhuna është diçka e keqe, dhuna është diçka e gabuar, dhuna ka shumë pasoja negative. Por çfarë ndodh? Në fakt, ende ne gjejmë raste të shumta ku dhuna përdoret rëndom si mënyrë ndëshkuese, si mënyrë disiplinuese, jo vetëm në për institucione, por edhe në familje. Dhe unë do thosha që këtu fillon ndoshta e keqja më e madhe, të menduarit, të pranuarit të dhunës, të le të themi të përdorurit e dhunës si formë disiplinimi që në familje. Dhe një farë mënyrë kjo është në dëmë edhe të fëmijëve.
Kjo bën që fëmia ta konsideroj, ta pranoj dhunën si diçka normale, ta pranoj dhunën si një mjet me të cilën tashmë është mësuar ndoshta edhe në familje, dhe kjo gjë bën edhe të vështirë që këta fëmijë e ndoshta edhe të marrin, ta denoncojnë edhe dhunën, sepse duke qenë se është diçka që ndoshta ndodh edhe në familje, në shumë familje ndodh për fat keq, mbase e vështirëson edhe denoncimin edhe të pranuarin si diçka e gabuar. E kuptoj. Dalemi pak në aspektin tjetër, tek ata të cilët ushtrojnë dhunën, në rastin konkret për edukatore në fjalë. Në djenin tuaj, kopshtet, shkollat, kopshte private, kopshte shtetërore, ka një kriter, le të themi, ose si sa respektojnë në saksë, se sigurisht duhet ketë disa të dhëna, duhet ketë disa kritere, por sa respektojnë në përzgjedhjen e këtyre njerëzve. Un jam e bindur, edukojnë. Unë jam e bindur që në konkurset, në portalet, në aplikime që bën, unë mendoj që persona që marrin edukatorët në rastin konkret, ose punojësi që janë në sistemin arsimor, në këtë rast në kopshte, unë mendoj që përpiqen për më të mirën, pa tjetër që aty ka aplikime që vlerësohen, përgatitja, profesioni, eksperienca, pa tjetër që këto merë në konsiderat. Me gjitha të, unë do ngreja një shqetësim për të cilin urdhri i psikologut e ka ngritur vazhdimisht, pikrisht për vlerësimin psikologjik të personave të cilët pranohen në punë të tilla. Ne, urdhri i psikologut e ka ngritur si domosdoshmëri, dhe pikrisht në situata të tilla, ne kuptojmë se sa i domosdoshëm është një vlerësim paraprak psikologjik. Po, një vlerësim i tillë ende nuk mundësohet. Sepse për shkaq që të organizimit, për shkaq që të ende nuk është krijuar mundësia. Është një detaj të parëndësishëm ndoshta apo nuk mendoj që është një detaj i parëndësishëm. Sigurisht është shumë e rëndësishme, po si perceptohet. Mendoj që ende nuk është krijuar mundësia që një element i tillë që unë do thosha i domosdoshëm të merret në konsiderat në momentin që pranohen stafe të tilla. Unë do thosha që është një element i domosdoshëm dhe pikërisht situata të tilla na sjellin në vëmendje se sa i domosdoshëm. Unë e thash dhe unë dua ta theksoj faktin që urdhri i psikologut e ka ngritur me të madhe këtë nevojë, këtë domosdoshmëri për të bërë një vlerësim të paraprak të këtyre stafeve. Por jo vetëm, patjetër që këto stafe kanë nevojë edhe për një vlerësim periodik të gjendjes së tyre psikologjike. Sërish bëj pyetjen, a bëhet diçka? Ende nuk mundsohet nuk ofrohet një, le të themi, një vlerësim i tillë, por patjetër që është një domosdoshmëri, sepse persona të tillë kanë të bëjnë me një element kaq të rëndësishëm të shoqërisë, me një element bazë të shoqërisë siç janë fëmijët, dhe edukimi i fëmijëve, unë mendoj që është baza, është e gjithçka. Kështu që ky pretendim dhe kjo nevojë e kërkuar, unë mendoj që duhet të është momenti për të marrë në konsiderat edhe për të vënë patjetër në zbatim. Edhe diçka, zonja Haxhiu, pra ende nuk po bëhet një vlerësim, le themi, i stafit, i punojësve të një kopshti privat, publik, çfarë do lloj qoftë. Por, në raste të tilla, në raste kur fëmijë, dhe këtu e kam fjalën për këtë grup mosh, apo edhe pak më të rritur, ka nevojë në një psikologu, në djenin tuaj, janë të pranishëm? Pra, drejtoria e këtij institucioni thërret një psikolog? Po, në fakt psikologët janë të pranishëm. Në institucionet arsimore, duke filluar që nga çerdhja, kopshte, të gjitha kanë psikolog që ofrojnë shërbim për fëmijët që janë pjesë e këtij institucioni. Dhe sigurisht edhe drejtuesit apo stafi e tret psikologën në momentin që konsideron që ka nevojë për një vlerësim apo për një, le të themi, për një trajtim, ashtu siç e mendon stafi, sigurisht që ka psikolog. Çështja qëndron te problemet e shëndetit mendor, çështja qëndron tek ndërgjegjësimi në familje apo në komunitet. Ne ende nuk e pranojmë, le të themi, nevojën për një vlerësim psikologjik nga një ekspert. Në shumë raste, me që jemi tek fëmijët, shumë problematika të shëndetit mendor që mund pikasen tek fëmijët,
prindrit tentojnë nga dashuria, nga mungesa informacionit, për shumë arsye, prindrit tentojnë t'imbajnë larg vlerësimit të ekspertit, larg vlerësimit të profesionistit. Duke menduar ndoshta se kështu mund ta shohin si problem, shohin si problem duke menduar se kështu shpëtojnë fëmijën pikërisht nga ndoshta nga paragjykimi, nga stigmatizimi që do mendojnë ata se do ta shoqërojë fëmijën e tyre për shkak të një problemi psikologjik. Por rezulton e kundërta, sigurisht një problem psikologjik nëse është aty, nuk është se kalon. Të tilla e ngren edhe më shumë nevojën. Patjetër. E prezencës së psikologut. Absolutisht. Sonja Xhiu, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit ju.